5 ish prokurorët e prokurorisë speciale u zgjodhën në 2 prokuroritë më të fuqishme në shtetë. Sot Këshilli i Prokurorëve Publik zgjodhi 5 prokurorë në prokurorinë themelore për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe 5 në prokurorinë e lartë publike. Lile Stefanova, Katerina Kolarevic, Trajçe Pelivanov, Artan Ajro dhe Natasha Poptrajkova janë 5 prokurorët që morën funksion të ri si prokuror në prokurorinë për ndjekjen e krimit të organizuar dhe korrupsionit, e cila u dhiqet nga Vilma Ruskovska. Ndërsa Fatime Fetaj, Burim Rustemi, Sasho Rajçev, Naum Panovski dhe Snežana Bundalevska Georgievska do të jenë në prokurorinë e lartë. Ndërkaq ish prokuroria speciale Lenqe Ristova, e cila kishte kandiduar në prokurorinë e lartë, ajo nuk mori vota të mjaftueshme për të zgjedhur në këtë prokurori. Disa ish prokuror special madje kishin kandiduar në të dyja prokurorit që kërkoheshin kandidat për të siguruar të merrnin funksion të ri. Në prokurorin për ndjekjen e krimit organizuar kishin konkuruar 14 kandidat, ndërsa në prokurorin e lartë kishte më shumë interesim, gjegjësisht kishin kandiduar 32 kandidat. Për ndryshe prej një dite më parë, mediat kishin shkruar për disa prokurorë se ku do të emroheshin, edhe pse votimi u bë sot. Po ashtu thonin se prokuroria Fatime Fetaj ka qenë nominuar nga partia në pushtet LSDM. Kryetari i Këshillit të Prokurorëve Aco Kolevski u shpreh se nuk është i njoftuar që të ketë nominime nga partitë, as shtypje nga ana e partive. Mirpo ai pranoi se ka pasur pajtueshmëri mes antarëve të Këshillit për kandidatët që do të zgjidheshin para se ata të votoheshin. Pra nuk është vetëm në dorën e prokurorëve publik sjellja e vendimeve, por sipas ligjit delegohen edhe persona nga anash që nuk janë prokuror publik, të cilët me të drejtë plot marrin pjesë në bord. Ka pasur pajtueshmëri mes vet antarëve, qëndrime dhe mendime politike nuk janë hasur nga ana ime, as nga ndonjërit prej anëtarëve, as nuk ka thënë ndonjëri prej tyre se ka pasur shtypje eventuale politike, tek unë personalisht as kush nuk më ka bërë shtypje sa i përket zgjedhjeve. Për ndryshe, Fatime Fetaj ishte prokurore në rastin Monstra, për të cilën pati reagime të shumta lidhur me mënyrën se si e udhhoqi këtë rast, ndërsa prej atëherë mbrojtja e të akuzuarve akuzonin Fetajn se ajo e synon prokurorinë e lartë, prandaj kishte kërkuar dënime maksimale për të akuzuarit. Konkursi për të dyja prokurorit ishte shpallur qysh para 6 muajsh.